një pamje e bukur e qytetit të Antalis nga aeroplani. Jemi duke ateruar në aeroportin internacional të Antalis. Nga aty do të nisemi për në Belek ku e kemi edhe hotelin të rezervuar. Nga hoteli Sensitive Premium Resort, ku jemi dhe duke qëndruar për pushime, kemi organizuar një udhëtim një ditor në qytetin e Antalis. Në plan kemi për të vizituar disa vende më të bukurat të qytetit, si për shembull tregun e qytetit, akvariumin në formë tunelit që është më i gjatë në botë dhe ujvarën e Antalis. Pra, Antalia është një qytet me popullsi prej 2 milion banor dhe mjaft i bukur. Është një qytet mjaft atraktiv për turistët. Dhe është një qytet mjaft i pastër, siç e jeni duke e parë edhe vetë. Pra rrugë të mira, moderne, të pastërta dhe me shumë gjelbrim. Schauen Sie, wie die schönen Berge aussehen. Taurusgebirge, so nennt sich diese Gebirgskette. Mit der Länge von 1100 Kilometern ist das eine der längsten Gebirgsketten überhaupt in der Welt. Es gibt Berge, die über 4000 Meter hoch sind in diesem Gebirge. Pra kjo është ajo ujvara e famshme e qytetit të Antalis, ku shumë vizitor që bëjnë pushime aty vinë dhe e vizitojnë. Është mjaft e bukur dhe atraktive. Përndryshe derdhet në detin mes dhe e, dhe formohet nga një lum që vinë nga qyteti. Dhe quhet ujvara dyden. Pra këtu jam me shokun tim të ngusht Burhanin dhe që të dy jemi duke i shijuar këta pushime në Turqi. Kurse tani gjendemi në hyrje të akvariumit në qytetin Antalis, i cili është në formë tuneli dhe konsiderohet të jetë më i madhi në botë me një gjatësi prej 135 metrash, në të cilin
schiefen shumë lloje të peshqeve që janë sjellur nga të gjitha ujërat e globit. Pra, shikim të këndshëm.